Do qëndrojmë tek këto zhvillime në studio me mua është ish ministri i jashtëm Pascal Milo. Profesor, kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi dhe për ta nisur së bashku me çështjen Beleri, sikurse patë mundësi të ndiqni edhe nga materiali i përgatitur, pati një takim sot me zonjën Xhaçka dhe homologun të saj grek Nikos Dendias. Nuk është çështje politike, ka theksuar zonja Xhaçka, por është çështje gjyqësore. Vlen ky si argument në një vend ku shteti i së drejtës lë shumë për të diskutuar. Pyetja juaj është shumë interesante dhe lejon një hapësirë të madhe debati rreth thelbit të përgjigjes të zonjës ministre. Por në parim, ajo ka nënvizuar atë çka të gjithë e dim që zgjedhjet janë një proces demokracie, janë një proces lirie, janë një proces të drejtësh dhe pjesëmarrje në zgjedhje. Siç është dhe votimi, një drejtë qytetare, ashtu edhe zgjedhje e njerëzve që duan të kandidojnë dhe kandidojnë, duhet që të presin vullnetin e popullit të zgjedhësve për të parë se sa mbështetje kanë. Në këtë kontekst, unë mendoj që është përtej deklaratës se nuk është çështje të drejtash. Është një çështje të drejtash? Jo, nuk është çështje politike, por është çështje gjyqësore. Çështje politike nuk është dhe nuk mund të jetë për sa kohë që nuk ka fakte që kjo është nxitur nga politika, për sa kohë që nuk po ndërhyn politika në proces, se nuk kemi fakte. Mund të ketë pretendime nga palët që ndërhyn politika, por fakte nuk ka. Prandaj, duhet pritur, mendoj unë, përfundimi i procesit. Është ende në paraburgim. Duhet, telespektatorët tuaj duhet ta kuptojnë. Edhe vendimi që është marrë sot, është një vendim për të qëndruar ende në paraburgim. Dhe përsa ko është në paraburgim, nuk quhet i dënuar. Dhe përsa ko që nuk quhet i dënuar, ka të drejt që nëse deli pa fajshëm, të rikthehet dhe të shkojë në zyrën e kryetarit të bashkisë të Imarës. E qartë, në fakt, profesor, kjo çështje është diskutuar së fundmi edhe në Komisionin e Jashtëm, Senatit Amerikan, për të kuptuar se cilat janë përmasat, ndoshta që ka marrë i gjithë ky diskutim. Mbrëmja e diskutimit në këtë pikë e kompromenton çështjen politikisht, ndryshe nga sa thotë zonja Xhaçka që kemi të bëjmë kështu vetëm me çështje të gjyqësorit. A mendoni ju se çështja Beleri është një çështje më së shumti politike? Unë ndoqja me vëmendje aq sa u publikua nga diskutimi që u bë në Kongresin Amerikan, Komisionin e Jashtëm, dhe deklaratat që u bën me këtë rast. Edhe atje deklaratat ishin të kujdesshme, shprehej një shqetësim, por nuk shkoi më tutje duke pritur vendimin e gjykatës. Po, drejtësisë shqiptare. Pra, është tjetër të ngrihet shqetësimi, është tjetër të flitet për procesin, por pa dhënë verdikt. Kështu që edhe Kongresi Amerikan, në këtë rast Komisioni i Jashtëm, nuk është se mbajti qëndrim, nuk është se dënoi njëri për aktin, thjesht shprehu një shqetësim, thjesht të rroqi vëmendjen që çka po ndodh, që në një mënyrë ose një tjetër, u thot palëve që të jenë shumë të kujdesshme në pretendimet që kanë ndaj çështjes. Qoftë qeverisë shqiptare, por qoftë edhe palës greke që ngre pretendimet e saj në raport me çështjen Beleri. Po, dhe për të qëndruar këtu, profesor, tek ndoshta pasojat apo rrjedha që mund të marri kjo çështje edhe në raport me politikën e jashtme, me qëndrimin që u mban qeveria shqiptare, po e zbut klimën apo po i hedh benzinë zjarrit? Këto çështje kanë qenë dhe mbeten shumë delikate në marrëdhëniet shqiptaro-greke. Nuk është era e parë që një patate e tillë nxehtë mbetet në duart e politikës dhe diplomacisë
së dy vëndeve. Aftësia e tyre, e dy diplomacive, dy vëndeve, është që të gjejnë zgjidhjen e duhur të mundshme, e cila do të mund të asheshonte edhe këtë penges që ka dalë për para ndër shumë pengesat të tjera të skaluarës. Unë besoj që ende ka hapsirë për të zgjidhur problemin brënda para burgimit, sepse nëse do të shkoj në gjukat dhe do dënohet, atere thellohet procesi. Atere po do të ketë rridhoja të tjera që do të reflektojnë edhe në marrëdhëniet me 22 vendeve. Ende ka hapsirë që të mund të gjendet një zgjidhje pa shkelur ligjin. Po, një ritensionimi i marrëdhënieve Shqipëri-Greqi, çfarë pasojash mund të ketë? Në këtë kontekst të madh të politikës jashtme ku ndodhemi. Po, nëse u besojmë deklaratave që ka bërë qoftë kryeministri Mitsotakis, qoftë ministri jashtëm Dendias. Kanë rikujtuar madje edhe procesin e integrimit Shqipërisë bashkimi i Europës. Pikërisht, ata me deklaratat e tyre kanë paralajmëruar se kjo do të ndikojë në marrëdhënie dy palëshe, marrëdhënie shtetërore midis dy vendeve, por do të ndikojë edhe në procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Për ta ka përcyer pak këtë argument e për të ndalur tek një tjetër çështje, po përsëri lidhur me Greqinë, dje pati zgjedhje në Greqi me një triumf të djathtës konservatore në pushtet. Ftoj që ndjekim së bashku një material dhe rikthehemi për ta diskutuar. Kryeministri në detyrë në Greqi Kyriakos Mitsotakis ka refuzuar mandatin e presidentes Sakellaropulo për të formuar qeveri koalicioni duke e çuar vendin në raund të dytë të zgjedhjes në 25 qershor. Të mbledhur jashtë listës së partisë të djathtët greke kanë pritur me brohurima dhe flamujt e partisë Demokracia e Re, fitoren e thellë në parlamentaret e së dielës. Kur kryeministri në detyrë Kyriakos Mitsotakis, fitoria i tej kaloi pritshmërit. Sondazhe dështuan të parashikonin e rezultatet që dolën nga kutitë e votimit. Demokracia e Re fitoi 146 vende në parlamentin prej 300 deputetësh, 5 më pak për të krijuar qeverinë e vetme. 55-vjeçari i diplomuar në Harvard, në fjalimin pas fitores, e bëri të qartë se e kërkon mandat i vetëm. Së bashku do të luftojmë që nga nesër, në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme, ajo që qytetarët kanë vendosur tashmë, një demokraci e re fituese e vetme, të konfirmohet edhe në votime. Ne do të ecim përpara, me guxim dhe në mënyrë të qëndrueshme, që të jemi fituesit përfundimtar. Grekët duan një qeveri të fortë. Raundi i dytë i zgjedhjeve mbahet me listë ri zgjedhor që jep vende bonus partisë fituese, duke e bërë më të lehtë formimin e qeverisë nga partia fituese. Kreu i Sirizës Alexis Tsipras telefonoi kundërshtarin politik Mitsotakis të dielën mbrëmë për ta uruar për fitoren, ndërsa tha përpara mbështetësve se do të reflektojë pse ky rezultat për partinë e tij. Pas logjika mas organa. Rezultati është jashtëzakonisht negativ për Sirizën. Betejat kanë fitues dhe humbës. Do të mblidhemi për ta shqyrtuar këtë rezultat. Megjithatë, cikli zgjedhor nuk ka përfunduar. Duhet të luftojmë për betejën e ardhshme zgjedhore. Pasoku dikur parti rëndësishme e qeverisëse në Greqi fitoi rreth 11% të votave në zgjedhjet e së dielës, ndërkohë asnjë kandidat me komsi shqiptare nuk fitoi në zgjedhjet parlamentare të së dielës. Jemi rikthyer në studio, profesor, Greqia votoi djathtas. Çfarë duhet presim raportet me Shqipërinë? Kujtoj këtu që kryeministri ende në fuqi Zoti Mitsotakis ishte në Himar dhe dha garanci për të drejtat e pronësisë banorëve atje. Nuk duhet t'i reduktojmë marrëdhëniet shqiptaro-greke gjithnjë të lidhur me Himarën. Himara është një çështje minore përballë gjithë problematikës së marrëdhënieve shqiptaro-greke në tërësi. Ka shumë interesa më të mëdha, më të gjëra, më strategjike. Jemi antar të NATO-s të dy vendet, ne jemi kandidat për antar në Bashkimin Evropian dhe Greqia është vend antar. E shumë e shumë interesa të tjera, të mëdha e të vogla që ka Shqipëria dhe Greqia për të patur marrëdhënie të mira, sa më të mira madje në nivelin e partnerëve strategjik
që ata ndodhen, ato ndodhen, kështu që mendoj që këto zgjedhje nuk është se do shënojnë një ndonjë influencë të madhe në marrëdhëniet shqiptaro-greke. Pse? Sepse ka qenë qeveria e kryeministrit Mitsotakis, që deri para zgjedhjeve ka qenë në marrëdhënie fort të mira me qeverinë Rama, që kanë patur gjithmonë një komunikim normal të atil dhe fqinjësor, sa që kanë arritur të negociojnë edhe marrëveshjen për detin, dhe që janë gati për të çuar dokumentin e kompromisit në gjykatën ndërkombëtare të Hagës, edhe për të zgjidhur një numër çështjesh të tjera që qëndrojnë në agjendën shqiptaro-greke prej kohësh. Pra, me pak fjalë, nuk është se fitoria e Partisë Konservatore në Greqi do të përmirësoj ose do përkeqësoj, sepse ka qenë kjo qeveri dhe kjo parti që ka qeverisur Greqinë edhe para zgjedhjeve. Dhe me shumë gjasa do të ketë një fitore, ndoshta edhe pas raundit. Fitoria është për mua, fitoria është e pa diskutueshme, sepse kur arriti një rezultat të tillë kaq të lartë, tani në fazën e dytë, në zgjedhjet e 25 qershorit, kur hyn rregull i ri që partia e parë merr bonuse, kjo është e sigurt që demokracia e re do të dalë partia e parë fituese, dhe si e tillë merr dhe bonuset dhe arrin të jetë një parti dominuese për ta krijuar qeverinë e vetme. Profesor, për ta parë një panoramë më të gjerë, po në lidhje me stabilitetin e rajonit, duke marrë konsiderat përplasjet me Turqinë edhe probabilitetin e rizgjedhjes së Erdoğan edhe atje me datë 28 maj, pas raundit të dytë? Sigurisht që në Ballkanin, jo vetëm perëndimor, por në tërësinë Ballkan, edhe në lidhje me të edhe në mesdhe, ka patjetër një numër problemesh që ekzistojnë, dhe duhet të jemi realist dhe t'i pranojmë ato që ekzistojnë. Siç ekzistojnë në marrëdhëniet midis Turqisë dhe Greqisë, probleme të karakterit historik dhe aktual, apo dhe problemet e tjera që ka në Ballkanin Perëndimor. Por që këto quhen, qeveria e Mitsotakisit me rezultatin që mori, partia e Mitsotakisit me rezultatin që mori dhe me ato që pritet të marrë, dëshmon një stabilitet politik në Greqi, sepse një qeveri monokolore, kur është e fortë, ka mbështetje të gjerë, ajo ndihet më e sigurt. Qeverisë me baza më të forta se sa një qeveri që mund të lëkundet me 1, 2 apo 3 vota në parlament, dhe që nga momenti në moment mund edhe të rrëzohet. Kurse një qeveri që ka një shumicë parlamentare të konsoliduar dhe që nuk e rrezikon askush përveç veten e vet ajo në rast se bën gabime, është më e qëndrueshme, prandaj ka një qëndrueshmëri më të madhe. Dhe kjo do të thotë që duke patur një qëndrueshmëri në qeverisje, reflekton një qëndrueshmëri në jetën e brendshme politike dhe reflekton gjithashtu edhe në politikën e jashtme. Po sigurisht. Profesor, kënaqësi që të kishën në studio. Faleminderit, kënaqësi.